Edisona, të përshëndes, e nisim fillimisht me pjesën e ndërgjegjësimit të vajzave dhe grave, duke qenë se prej vitesh tashmë bëhet një fushat sensibilizuese në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Si ka ndikuar kjo tek gratë dhe vajzat në Elbasan, a ushtrojnë kontrole gjatë muajit tetor, duke qenë se është dhe muaj sensibilizimit, ka një shtim të interesit për të bërë ekogjirja apo mamografi? Ju përshëndes, Fabiola, dhe në fakt përgjigja që meriton pyetja juaj është plotësisht të gjitha femrat në qarkun e Elbasanit, duke se janë ndërgjegjësuar tashmë dhe janë duke ushtruar kontrole të imtësishme dhe të vazhdueshme, sidomos sa i takon periudhës kohore gjatë muajit tetor. Sipas mjekëve të Spitalit Rajonal të Elbasanit, gjatë tetorit, edhe vitin e kaluar, por edhe gjatë këtyre ditëve të para, numri i personave grave kryesisht të cilat janë drejtuar për të ushtruar kontrole qoftë ekogjiri apo edhe mamografi në rastet kur është rekomanduar nga mjekët specialist, arrin deri në 500 raste në muaj. Të paktën me këto shifra është mbyllur tetori roz vitin e kaluar, ndërsa pritet që edhe këtë vit të kalohet kjo shifër për kontrole, pasi duket se tashmë femrat janë ndërgjegjësuar dhe ka një rritje të kontroleve që ato i kryejnë për shëndetin e tyre. Ky është lajmi i mirë, Edisona, dhe pa diskutim që duhet vazhdoj vetëm për gjatë muajit tetor, por për gjatë gjithë vitit. Megjithatë, këto kontrolet që janë ushtruar në qytetin Elbasanit apo edhe në qarkun Elbasanit e shtrim pak më gjerë, çfarë kanë sjell? Duhet të them, çfarë mund të themi për rastet e prekura me kancer të gjirit? Duke qenë se në Spitalin Rajonal të Elbasanit kryen vizita mjekësore për të gjitha bashkitë e qarkut të Elbasanit, pasi është i vetmi spital i cili ofron shërbimin e mamografisë dhe shërbim mjekësor të specializuar, për shkak të rritjes së kontrolleve të vazhdueshme, nga ana tjetër është rritur edhe numri i femrave të cilat janë prekur nga kjo sëmundje. Sipas mjekëve specialistë të Spitalit të Elbasanit, numri ka ardhur në rritje nga viti në vit, dhe kjo për shkak edhe të ndërgjegjësimit të femrave, të cilat të drejtohen për një kontroll rutinë dhe më pas mund të zbulojnë që kanë apo janë prekur nga kjo sëmundje. Dhe në fakt duket se nga ana tjetër është ulur edhe mosha e femrave të cilat janë prekur nga kjo sëmundje, dhe sipas mjekëve specialistë, disa nga faktorët kryesor kanë të bëjnë kryesisht me jetën sedentare që femrat janë duke jetuar, sidomos gjatë viteve të fundit. Megjithatë, Edisona, ti ke marrë, ti ke pyetur edhe një mjek onkolog, Artan Çomon, apo jo, pikërisht për këtë gjë. Mendoj ta ndjekim dhe rikthehemi sërish në lidhje. Raste sa vinë dhe shtohen, si raste. Për arsye të 19 ndryshmet, janë shtuar rastet, por kjo nuk duhet të na friksojë, sepse normalisht çdo grua ose 1/8 gra sipas statistikave botërore preket nga kanceri. Duke filluar në ndryshimet e jetesës, në problemet e stresit, në problemet hormonale, në çrregullimet e mënyrës së aktivitetit fizik etj. Është e kurushme 100% stadi i parë, stadi i dytë, sepse del në sipërfaqe si puna e icebergut, mund ta shpjegoj. Ajo që duket ndoshta kanë vite që ka evoluar, se ka qenë një masë shumë e vogël dhe që të shumëfishohet do 7-8 vjet, 10 vjet që një kokër bëhet 1 cm. Kështu që është një dramë shumë vjeçare që e nxjerr fillesën e vet atëherë kur del kokër në sipërfaqe. Kështu që merr blerë shumë të madhe ekzaminime klinike që bëhen të kombinuara me njëra tjetër. Dhe një më e thjeshta është mamografia. Çdo muaj të vitit, çdo ditë të vitit, çdo grua duhet ta kuptojë që duhet bëj një ekzaminim, një mamografi që është më e thjeshta fare. Personat që janë më me risk janë grup mosha target, që janë moshat 48 deri në 55 vjeç, dhe në personat që kanë të afërt të tyre ose një histori ose një anamnezë ose diçka që quhet persona riskante, të cilët mund ta bëjnë edhe një herë në çdo vit. Edisona, doktor Çomo e shpjegoi mjaft mirë qoftë grup moshat e prekura, por edhe simptomat e para dhe se çfarë të mirë e ka nëse çdo grua dhe vajzë e bën kontrollin në momentin më të parë. Edisona, unë të falenderoj për këtë raportim dhe të falenderoj për intervistën me doktorin që realizoi për të na sqaruar akoma më tepër se çfarë është kanceri i gjirit dhe çfarë të mirë është sjell kontrolli dhe kapja në kohën e dur. Edisona, faleminderit.